Generali Shqiptara Amerikan Muarre Maralusha ka parla i mruar ditë të zesa për Kosovën dhe Balkanin, nëse Donald Trump fiton zgjetë presidenciale në Amerikë. Në një postim në Facebook, Maralusha ka theksuar se Trump i ka premtuar i shambësatorit për dialogur i shatë Grenell, sa do t'i apë Serbis në kontrol të gjithve ju në Kosovës. Do vinë ditë të zesa për Kosovën dhe Balkanin, në qoftë se Trump dhe Grenell i fitojnë zgjetë e presidenciale në Shëbua. Por a kosa unë e një trabi në qësa e fiton, i ka premtuar grenës të të takuar zëja televizet e Balkanit. Kjo do me thënë se veriu i Kosovës, me gjithë pasurin e ti për alore dhe minerale, do tjetë në kontrol nga Serbia. Si pas generalit mardin e ti në pushtet, në rase fiton së gjithë presidenciale, do të bëjë dhe një miljard e mendimin e Serbis. Kjo nuk është shera parë që maralu shë alarmon për një gjithë të tilë. A i ka folu me herdo për rezikun që ideja e ndarë se Kosovës të rinjallet. Ka disa mishë të Kosovës, brenda dhe jashtë, e zbuluan të rathin, zdo gjithë do linoshesh dhe planit dështoj, por kjo plan të jazëzor pra të rinjallet dhe do të, të bëjt një ligja aktual, në qoftë ose vjenë për shtek Liga e Trav dhe Grenel dhe këllëshet e tyre në Kosovë. Pra ndaj unë janë kunë në shdo dialogu me Serbin, Kosova duhet në bështetet në patriotizmin dhe dignitetin e saj, kisha a shkuar mu arre Maralusha.